Brenda 6 mujorit të parë të vitit pasar dhe statimor të gjithë personat juridik dhe fizik duhet të deklarojnë pran organeve tatimore destinimin e fitimeve të tyre. Ata duhet të marrin një vendim se çfarë do të bëjnë me fitimet e realizuara gjatë një viti më parë dhe detyrimisht të dorëzojnë pran organeve tatimore këtë vendim jo më vonë se data 30 korik. Sipas përgjegjësit të sektorit të kontrollit tatimor pran drejtorisë rajonale tatimore në Korçë, Panditase, ligji parashikon penalitet në masën prej 10.000 lekë për çdo muaj vonesë në paraqitjen e këtij vendimi. Asamblet përkase ose ortakët e çdo shoqërie tregtare duhet detyrimisht të marrë një vendim se çfarë do të bëjnë ata me fitimet e realizuara gjatë një viti më parë. Dhe detyrimisht duhet të deklarojnë pranë organit tatimor destinacionin e këtyre fitimeve. Teorikisht kjo ndodh për subjektet që natyrisht kanë fitimet më dha etj. Dhe të cilat në objektivat e tyre tregtare kanë parashikuar rritjen e investimeve, rritjen e kapaciteteve, pse jo dhe rritjen e fitimit. Brenda datës 31 korik, ky vendim duhet të deklarohet online dhe të dorëzohet pranë organeve tatimore dhe pranë qendrës kontare të biznesit. Mos deklarimi ose mos dorëzimi i këtij vendimi ka një penalitet që shkon në 10.000 lekë çdo muaj. Gjithashtu, TASE shton se brenda datës 20 gusht tatim paguesit duhet të kryejnë pagesën e tatimit mbi dividendin. Nga ana tjetër, brenda datës 20 gusht, do të bëjmë pagesën për dividendin, që është si çdo e ardhur dhe dividendi tatohet 15%. Gjithashtu, shoqëritë tregtare duhet të marrin vendim për shpërndarjen e fitimit. Nëse fitimet e tyre në të ardhmen do të destinohen për rritjen e kapaciteteve të investimeve, do të destinohen për qëllimet e tyre për zgjerimin e biznesit, apo do të destinohen për fitimin e tyre, për të rritur të ardhurat e tyre. Drejtoria e përgjithshme tatimeve si dhe Drejtoria Rajonale Tatimore në Korçë thon këto biznese që të drejtohen pranë Drejtorisë së Shërbimit, por edhe drejtorive të tjera për të gjitha paqartësitë që mund të kenë gjatë deklarimeve, si do bën thirrje për mos shkeljen e afateve të vendosura.